Miqtë të Spektrum, si se shikoni, jam në një studio piktori, normalisht, edhe pa diskutim është një nga miqtë e mi, me shumë emisione tjera, por që mbetet vazhdimisht mik i edhe artist njëkohësisht, edhe mik i emisioneve të mia, por edhe mik i imi personali. Është Agim Kadillari, nga piktorët si pas me më të mirë edhe më në za, më në ko që mund e tjetë, por njëkohësisht edhe një nga artistët familjarë, po të kemi parasysh pas taj edhe gjatë bisedes, edhe me kontributin e madh që i kanë edhe si familje, pikërisht për artin e pikturës. Gimi, të falenderoj që më pranove në studion tënde, në familjen tënde, në pikërisht atë që konsiderohet universi jot i artit dhe i pikturës. Faleminderit miq i dashur, më bëhet qefi që jep mundësi për të shpengim muhabetit, sepse gjithmonë ne artistat, piktorët, edhe ju, njëri civilizum, keni meritat, sepse komunikimi midis njerëzve është gjaja ma bukur, për mendimin tim, është gjaja ma e lirë, ku njëri ju mund të shfaqin mendimet e tija dhe pasionin e ti në jetës që jetojmë. Gimi, kemi një moment të përbashkët, po themi, racional të qytetarit, edhe ati qytetarit që edhe ka dëshirën të thotë diçka dhe të mbaj qëndrim për diçka dhe sigurisht arti, artisti, piktori e bërë në jo vetëm në përmjet artit ti, po dhe komunikimit ti, edhe mënyrës të folurit, mënyrës të konceptuarit. Në fakt, pyetja e parë do të ishte pikërisht kjo, studio e jote. Studio, sigurisht e jote, e juaja në përgjësi, po më theme jote atashi nga që kam Agim Kadillarin. Jemi direkt bashkë. Po, jemi pa tjetër. Por këtu me sigurisht do tjetë edhe Gjaneta Kadillari, kështu që është studio e artistave Kadillari. Faleminderit. Ajo pyetje, mbasi duket gjysmë kështu e çuditshme, por gjithsesi më vjen që ta bëj. Sa hymë këtu, në derë, më thatë që po bëjë një parantezë, edhe unë luaj me bojrat. Sa hymë derë të, shiko besë, që vjen pak era e bojnave. Po, është vërtet. Jeton do të pak të erë... E përjetove, e pra interesant. Agim Kadillari, a jeton do të pak të erë... Kjo e një pyetje aqë edhe bukur, pa dhe e fështirë më përgjithë, sepse në realitet, në për dit jemi me kontakt me erën e bojnave. Bojnave, sigurisht. Adhe në fakt, pak problematika është, po të shohësh nga ana shëndetësore, sepse këto janë bojrat, kanë aciditetet e tyne, kanë... Ato duhet, në më thanë, ne duhet jemi koshentë, sësa duhet jemi të kujteshën në lidhe me to. Exact. Sepse në historinë e artit kanë dollë shpesherë, edhe janë ndëgju dhe fjallë edhe për Van Gogun, që i ka pas probleme me ngjyrat, nga njëherë bile a i pa dashën nga pasioni i punës, shpesherë me to, jo vetëm që u ndyte nga ngjyrat, nga që ishe pak si shkallafat, një artist. Po kishte raste edhe kur hatë e ushimin, nuk i lanë të durët fare. Në thanë, ka qenë rrezikshme. E di pse, se vetë fakti i bojës, i ngjyrës, është kimi. Normalisht, gati-gati një piktorës, si po themi një përzirës e proveta, që është një kimist. Duhet jetë një kimist i mirë për dhej sa do të nxjerrë ngjyrën e ti. Jo vetëm aq, po problemi këtu është tek ne, vazhdimisht kur jemi në kontakt, marrëdhënie pune, harrojmë nga njëherë dhe nuk e dim se ku jemi ndyrë. Shqyqyr që kam tim shoqe, që e vigilente, edhe unë nga njëherë, që i thëmë njëni tjetit, kujtes ma si ku e ke këngjyrë, si se oqe. Dhe ma interesantë që të vjedhë me qeshme të onë, kur ka rase që në vinë njës miqë ardash, që janë interesun për me papi këtua, apo ndosha dhe me ble, në kanë qëllu që edhe ato kanë marrë njyre me vedi pa dashur në studio. Dhe me kanë telefonu para mas disa kohë, me kanë thanë, Agim, si iqit kjo e kuqe? Me në kanë marrë njyren edhe në dy vetë me njyren. Mirë që s'ki kërku drejtën e autorit, nërëse ke i piktur me vedi. Po, me ndatë është ti, pra ne është kjo që thoni ju, edhe aqë sa janë të bukra dhe të mira njyret, të dobishme për ne piktorat, kanë edhe pak problematik në kuptimin e sepse janë lanë kimike dhe duhet pas pak kujdes. Sidomas disa ngjyra e verdha është problematike, që bile ajo edhe kur thahet si ngjyrë, si tablo, në tablo,
me shumë vite rrezaton atë atë si më thon krijon në në oksigjenin që kemi ne, në ajrin që kemi ne pak efekt negativ. Normal. Si që janë edhe gjana tjera, që më bërë vetëm gjyret, po janë edhe gjana tjera, përshë unë kam dhe gjuhë dhe gjanat metalike nuk janë të mira në shpi, kur ma... Prezenca e tepër të tyre, sigurisht, pa tjetër. Prezenca e tepër, pa oksidon. Normal, pa tjetër. Në veprim me aerin, me oksigenin, një japin efekt në tyre. Që janë kurzitetet që ju keni dhe që pytni? Ishte gjithë pamja kene, dhe më thonë, në këtë rast nuk kemi nevoj për skenografi, se skenografia është e bame. Në mënyrë të shkëlqyshme vetë, nuk është ka vetëm mrapa nesh këtu, në sfond, kemi kudo, kudo që të kthehemi, ka piktura, plot piktura, është mbushur me piktura, plot me ngjyra. Si ndani artin nga njëri tjetër, a keni konkurrencë të ashpër me Xhanetën? Në fakt, është interesant kjo që thonë. Gati, unë mund t'a dalloj, pa kush është dora Xhanetës e kush është dora jote. Po, është vërtet. Po, sepse unë jam personi cili, duke unë ndjekur vazhdimisht, sigurisht bëjë edhe dallimin e qartë midis jush. Pyetja është shumë e vëndë, sepse në fakt shumë njerëz që njohin artin, edhe sidomos jashtë kur kemi hapë ekspozita në disa vende, si burrë gru artista, na kanë vënë ose na kanë pyetë si runi individualitetin të ujë. Normalisht, pa tjetër, pa diskutim. Kjo është pyetje me dhënë që pa tjetër, pa, është e vërtet. Exact. Adhe me gjithmonë me gjelozi, në kuptimin pozitiv, pa ratë një njëriteti, ose ka raste nga njëherë që ne na emocionon puna e një njëritetit, adhe bëjmë edhe kritika, po bëjmë edhe vlerësime. Qartë, normalisht. Adhe i them unë Xhanes, kujdes se më duke që ke përsit atë koloritin tim, apo si me thënë... A jenë një ku pak. Aja bak gjelose, ose e kunda të ndodhë me mu, mund të më thojnë edhe muaj, ti e natyrë tjetër, më thëtë, ti e ma klasik, unë jam ma ekspresive, kujde qakesët. Normalisht, ba tjetër. Mi po ne, në fakt, këto gjana edhe është pozitivitet i madhë për mu, normalisht. Jo pëse kam një gru kryuse. Qartë. Sepse... Jeni dy artistë që bashkëveproni shumë një me njëri tjetrin, pa diskutim. Është vërtet kjo, edhe Bile na thonë edhe shumë miq të dashur artistë, na thonë sa mirë që keni njëri tjetrin në këtë aspekt, sepse edhe vlerësoni, por edhe krijoni... Shiko, Gimi, karriera e gjatë, qenia bashkëshorë, dhe më thonë, normalisht që të krijon edhe mënyrën e kritikës, po dhe e mbrojtjes së artit, dhe më thonë, ti praktikisht ke një favor bashkë me Xhanetën në krahun tjetër në anasjellta, si më thënë, që keni edhe kritikun e artit me veti, sepse natyrisht i pari që të bën momentin e kritikës është ndryshe të bëj një kritikë artit, unë që jam shumë dobët, thjesht mund të kem lexu histori artit, por nuk jam specialisti, edhe ndryshe të kesh njeriu i cili me vërtet pa mëna profil. Po atje me mëna profilit është shumë. Po, ashtu është besim. Dhe që një artist Gimi, domethënë këtë desha të them, dakord, piktor, e kuptojmë, gjithë, e marim vesh. Profesion, që gjithë profesionet e tjera. Nuk kemi pse shkojmë ka shumë të fryrë me balonën. Është një piktor, është një njëri nderuar, asu që është profesion, për shemë, një mjek, asu që është profesion një, ku dihëm, generik, pa, profesionet janë gjithë nderume. Por fjale artisti, qohet për mi fjallën, ose mi termin, ose mi emërtimin piktor, artisti ka dhe vlerën e jashtëzakonshme, të përbotshme, s'po themi, të asaj sublimesh. Kur unë them, ty, jo me shaka Gimi, o artisti të drejtojmë nga herë, edhe me SMS, ose që flasim. Pa, shumë e të. Qa ndjenë, ndjenë të përkryrën, ose atë që lavdin, apo ke edhe ti mendimin tanë për artistin, sidomos artistin piktor. Pa. Ta shti artisti shumë e drejt me jep mundësi të them diçka, mënyrën si e trajton edhe ti, ka një botën e ti, shkatërore, artistike. Bota e artistit është shumë e, aqë sa është e bukur, edhe shumë e komplikume. Koklavitur ashtu është e vërtet. Shumë e koklavitur, edhe të bësh një vepër artistike, është një proces i gjatë krijimtarie. Nuk është thjesht se unë sot po dalë pikturoj një peizazh dhe u bë puna, u kry puna. Qartë. Ne vim, shkojmë e pikturojmë, vim me ato mbresa që marrim nga natyra, por shikon kavaletet që janë këtu, i vëmë prapë në kavalet, riponojmë, ripërpunojmë. Bile edhe para se me fillu shpeshherë pikturën peizazhin, ne rrim 10-15 minuta, ka raste edhe 30 minuta para peizazhit, edhe mediton se si do ta kryosh atë vepër artit.
Se nuk është të thanë se do të bësh gjithmonë me rezultat, sepse procesi i krimtarisë është shumë i gjatë, shumë i bukur. Ashtë edhe ajo që the pak më përpara se ne mena botës sonë artistike, punojmë me shumë kërkesa, me pak turisni, sepse mundohemi a thu do të realizoj këtë veper, dhe fati madhë është që kemi një unitetin që i nërhyjmë aty ku duhet me nërhyjë, ka rase nga njëherë dhe i mërzitemi një unitetit, sepse si duket e kalojmë masën e kritikës, sepse shumë delikate profesioni piktohet. Shumë delikat. Normal, patjetër. Nuk e kupton kush kollaj pikturën, sepse gjëja e parë, pjesa më e madhe dërmuese e njerëzve thonë sa bukur, sa gjallë, sa ka njerëz të civilizuar, njerëz që e njohin botën. Që futen akoma më thellë, po them. Që futen më thellë, që e njohin botën e piktorit. Dhe këto janë njerëzit e veçantë që unë i quaj njerëz fisnik, njerëz që e duan artin, që janë edhe koleksionista, që janë edhe njerëz që kanë lexuar, kanë pa botë me sy. Që kanë vizituar shumë muze, po them, ose kanë pa shumë artistë. Po, kanë pa shumë art, shumë artista, kanë pas komunikim. Kjo vjen me përvojën e viteve të tana. Dhe të vjen pak keq kur shumë herë fusin hundët, aty ku nuk i takon as një njeriu të thjesht, që e kalon kompetencën e tij, apo edhe një politikanit që merr përsipër. Sidomos një politikani. Aty bëhet pak e nevritshme. Se i duket sikur ai din gjithçka, po për ta shohur është ne qeshim me veten tonë, thonim si ka mundësi ky lloj njeriu të flet me kompetencë ose tregon se kush është. Janë mësuar edhe leksione edhe për ato gjëra që si din fare. Po, edhe tregon se kush është një artist apo është tjetri, apo thonë. Edhe në këtë aspekt... Kalojnë një subjektivizm, shumë, mund të themi, banal fare. Ja subjektivizm, se kush do mund t'japin edhe mënimet e veta, po kalojnë në atë kufirin e asaj të vërtetet që duhet thanë, që duhet me shumë rezerva me folë, sepse nuk është kollaj bota artit. Duhet ta kuptosh artistin, edhe ta tolerosh, edhe ta kritikosh, për e para duhet ta kuptosh. Artistin duhet ta kuptosh. Pra me thash, është një profesion shumë delikat, shumë i bukur, për shumë delikat. Exakt, exakt. Bile, ndoshta artet figurative janë edhe ma delikate se artet e tjera në aspektin artistik. E kemi shumë kollaj nga njëherë, ndoshta edhe kemi gjelozi për një unitetin, por... E vërteta është që ne duhet jemi sa ma objektiv, mos ta cenosh tjetrin, aty ku nuk duhet. Normal, pa tjetër. A kupton? Kështu mendoj unë, nuk e di, tani janë gjana... Të kuptoj jashtëzakonisht mirë, unë gjithmonë drejtohem gjimin sepse jemi miq të vjetër, por po të bëj një pyetje gjysmë provokative. Jeni, të dy jeni peshazisht mrekullueshëm edhe keni vlerësimin tim sigurisht, e keni pasur dhe ta keni vazhdimisht. Po, Gimi, po pse peshazisht? Pse nuk do të ngatrosh me realitetin njerëzor, me realitetin urban? Nuk ke dëshirë fare, apo tashti, me të vërtetë se ka. Një miki jemi, po ja themi jemi, po jam, është miki për bashkët, më thot i dit. Ska nësi, nuk kam qefë. E njofim të dy, por nuk është aji tashti në emision. Kur ka qenë emision, e i ka thënë gjënët e dita. Ti e di që unë kam bërë shumë emisione me piktore. Pa, tjede. Tha të lene marë ku shmerë e me urbanën e me gjarë, unë janë të shëmtuara shumë, nuk i shumë do të edhe ma preju shkurt fare këtë punë. Ja, unë mund të them këshu, si e mendoj unë. Me Gimi si qëndronë këj problem. Pyetja është me vanë edhe pak provokative, shumë e bukur, sepse këtë të drejtë, kush da mund të bëjnë këtë pyetje, që ne me pejsajin ka shumë, edhe e vërtetë. Natyror, po themi. Natyror, pa. Natyra në fakt e vanit unë është e bukur, jo në aspektin e... panoramik, në asim njërë. Qarë. E kam shumë i nadë fjallin panoram, por në aspektin artistik të jep mundësi, nëse je shumë i vëmëndshëm si artist, në një realitetit që ty të pëqen, si që është pejsaje, ne sakrifikojmë shumë me orë e me dit të tana, marim përsi për ulltojmë aty ku na pëqen, shpeshere këthejmë edhe të mërzitun, sepse nuk gjejmë atë që dum ne, sepse ka të bëjnë natyra është edhe me momentin e vetë, me stinën e vetë. E ka, ndryqimin, stina, mund tjetë pranverë, mund tjetë vjeshtë, dimër. Por, pejsajin e kena lejtmotivin ma kërësorë, pasi në e mundësi dhe stinët që janë vjeshta, pranvera, vera, dimëri, të japin mundësira, hapsira për fush kryimit ma tepër, fush pami ma tepër artistike. Por, kjo nuk do thotë që ne nuk merëmi, unë,
Edhe Xheneta merrim, edhe Xheneta merr shumë herë më tepër se sa unë me kompozime, me figurën e njerëzit, me përmbajtjen e jetës të realitetit. Nuk e dyshkoj aftësinë fare. Nuk e dyshoj fare. Nuk është dyshimi për mi. Unë peizazhin këtu kam edhe portretet. Portretet, patjetër, patjetër. Por dëshira dhe si më thon pasioni ose ajo e paraqitshme, shikoj këtu përballë, le mrapa, natyrisht Në një peizazh është edhe një pjesë urbane, të dalë një shtëpi, një kull. Aty për shembull është një fshat jashtëzakonisht i bukur. Aty është një peizazh, duhet të jetë e xhanetës ose kjo është e xhanetës. Po pra, natyrë e qetë. Nuk është se nuk merreni sigurisht, por dëshira është por të heq peizazhi nga problematika e kohës, po themi, ta zem. Sigurisht një artist nuk është Shiko, larg politikës, aq brenda politikës, po unë nuk po kam fjalën për politikën, politikë, kam fjalën për realitetin, realitet. Po, në kuptimin e thoni. Në këtë rast po bisedojmë kështu. Në efektet e kohës, në ekzistuar me kohën edhe një pjektor ekziston me kohën, për vërtetë e veta, bën ka mendimet e tija. Mirë po, kur ti shkon te një mal i bukur, te një pyll i bukur, te një livadh i bukur, ke një pamje fantastike e bukur, ti praktikisht je larg këtij realiteti që ne kemi biseduar sot në kafe përpara. Po. Këtë bisedën e kafes tash Gimi nuk ka dëshirë fare ta hedhin te Lajo me formën e tij, me formën e një artisti, ndash modernist, ndash postmodernist, ndash realist. S'ka rëndësi fare se çfarë. Është qartë, është qartë. Është e vërtetë kjo që thotë ti, këtë bisedë po e quajmë këtë realitet që ne jetojmë, këtë kontakt që kemi ndërmjet një Është një arratisje, po të shkosh për shumë një pejsaj, eksakt, normalisht. Por me gjithë të unë edhe në përmjet kësaj arratisje në pejsaj, unë prap kanë bëj me njëri unë. Normal. Sepse unë në natyrë, kur pikëtëroj, jep ato ndjersi, atë ndjersin e të bukrës, jo vetëm bukrës, po edhe të pastërës. Qartë, normalisht. Ekologjikes. Ekologjikes, që shumë herë e shofë edhe dëmtohet kjo ekologjike nga njerëzit pa përgjegjshëm. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe në natyrë kam vure që pritën pyjet në mënyrë barbare. Ose bëhen ndërtime në mënyrë, po themi cop idiote, shkatërrohet natyra. Futet një ndërtesë, një lloj arkitekture pa kuptim, pa kuptim, që nuk shon fare me atë zonë ku është projektu. Apo fillon edhe ndërmja, duhet më pranoj si këtë natyra fillon jo vetëm pritet. Po edhe prishet nga ana ekologjike, shkatërohet. Unë po them një gjë interesante. Unë 8 vjet shkollë të mesme dhe të lartë i kam bërë në Tiranë. Pra, liceon, shkollën e mesme artistike dhe shkollën e lartë, Akademinë e Arteve në Tiranë. Edhe kur ishim student, kemi dalë në peizazh, kemi dalë në natyrë. Kemi bërë rreth për qark rrethinat e Tiranës, por edhe natyrën mrapa si malin e dajtit, apo edhe ambjente tjera, rrëthe për qërk natyres, kodrat e tjera, tjera. Tani, me lamin sytë, kur du me ba, që dalim kemi në një herë, në një koloni që dalim, pra në... Exakt, të shtik, të shtik e dhanë përgjigje fantastike. Një kurzitet. Exakt, exakt. Shikoni malin e dajtit. Exakt, exakt. Ashtë përgjismu, mali dajtit që është krejt në gjithur me Tiranën, janë djekë si prefaqet e tana, janë pre, më mirë, pyesh, edhe duke di shëmtum. Nuk bëhet fjalë për malin tjetër që është njitur me malin e dajtit, që është rafshu kret. Exact. Pra mendoj që ku ka rrit ndërgjegje njërzore, ka që brutale, ka që egrë. Exact. Adhe ne si piktor në dhëmë një sytë. Normal. Jo neve, po më veri edhe njështë. Jo, ka shumë që janë të papë tjetë. Kanë djesi. Kanë djesi që janë përgjeshëm edhe i shtojnë këta. Po nuk e di. Pra ne nga njëherë, ashaja që thatë pak marë për para, arratisemi në atë kuptimin e bukur të fjallës, kërkojmë natyrën e virgjër. Normal. Ate që nga ka dhënë vetë natyra, që ne duhet të dimë, kryojmë një raport mirë midis njëriut dhe natyres. Ne daljem e piktojmë këtu pranë si për koptikut, është kjo zona pranë razmes. E është kjo fusha male e bukur që janë këta malet, fillojnë malet e Alpeve tona. Unë duke piktru aty në një kantë, Xheneta pak më tutje, vjen një person aty e thëtë, kjo është toka jeme, thëtë. E këzëfshë, thëmë unë. Unë vazhdej punën. E bani një aty pak më netë, kanë vërë një njëri e bani. Me ndata ne qëfar konceptit, qëfar ka për të bukër në e. Në është ta pa e të prejme kështë. Po tremë të ty. Po tremë, ne, në atë kuptimin kështë. Normalisht që ke artë të këtemë. Me ndata sa të e gjërë jemi në kuptimin pamorë. Vend që me shtru me thanë të lungëshin durët, jose më ka mungu kja. Shumë rase më kanë thanë.
Normal, po tjetër. Të njumëshin dorë sa bukura në këtej. Po kam pa dhe kështë e kësemes. Ose në një vend tjetër, kam dalje, kam pikturu, kemi zanë busë rrugës, kujder se abani se ju pikturoni edhe token teme, s'ke pun me token teme këtej. Se të kujtuaj se unë po e... Po e nuk e ke din. Pra, mendo tani, mendo, ka ekstreme. Nga versime, edhe njohje, edhe që ne na mushet gjoksi me frymë, kur gëzohemi që na vlerësojnë edhe na thonjë lumshin durt, edhe ekstreme tjera që njerëzit janë, që nuk janë në binar të një realiteti që duhet ta kuptojmë që po jetojmë, po edhe po krejmë diçka të bukur. A kuptan, në kështu e mendoj unë. Po ti e di gjimis. Mu me ka përshtypje i dashën besi, po e di vi edhe se para disa ditësh kemi qenë në Spajnë. Në Madrid. Po, po, edhe, po. E marim ku do dosje me vedi, apo te lajët e vogla, edhe pikturojmë. Ku do që jemi ndarë, në çdo kantë të Madridit, apo edhe në natyrë, në ambjent lulishteve, na kanë ardhë, na kanë përgërzu, kanë ba foto me ne, na kanë ndërshu shumë. Unë s'kam pa njerës ka që të qetë edhe ka që vlerësus në artit parmorisht. Normalisht. Ne nga mungon pak ja. Exact. Sepse kërës... Jemi më të iqerë kuptohet. Ha? Në retrokultur, duhet të pranojmë si fakt. Duhet të pranojmë këtë. Duhet të pranojmë si fakt. Pastaj me që u fute në temën, jo, kjo ishte një shpjegim splendent, të përgëzoj bile edhe për ndjesin. Ashtu e kam edhe unë, të edin gimi, unë jam amator i fotografisë, sigurisht amator edhe i pikturës, po, të kam vore. Por, s'ke nevoj, mund të flasim kolaj edhe për zhdoj një disit tjetër. Shqipria është bërë e tilë, më thanë, është mbushur me betone, është për erë, shkatruar, është goditur natyra, kemi filluar të godasim duke harru që natyra pastaj kur bëhet nervoz hakmerret, edhe hakmerret e rënd shumë ke njeriu. S'ke nevojë. Shkon për Lezhë dikur para 30 vjetësh, 40, 50 vjetësh, shikoi vetëm Lezhën, shumë e bukur, kodrat, kodrinat aty rreth e përqarkësaj. Po, po. Tashti ke një peizazh urban, kaos urban që nëse. Ashtu është. Me që u fut me ke Spanja artistike, Spanja e Gaudit, Spanja e mrekullis artistike, egojes, Francesco Gojes, Velasquez, po Gaudi është sepse ka arkitekturën, dhe dalë pikërisht ke pjesa e gaudizmit, përse me fantastikës në arkitekturë, sigurisht është modernizëm edhe postmodernizëm edhe artistik. Por, Spanja artistike, Spanja pikturës, me dy artistat kadilarja, flasim të shqipak ku shkut, qarë bat, qfar pat, po, ne, impresionet. Po, po, ne në fakt këta ultim e kemi shpesherë në për Europë, shqyqyrë zotet jemi me në kontinentit tonë dhe kemi mundësi me lëviz qartë normalisht, qikë ma me kolaj lekët, ekonomi edhe ma kolaj, si thoni ju. Normal, pa tjetër. Edhe kësaj rale zhjollëm me Madridin. Madridi, jo pëse është kryqyteti i Spanjës, por është një nga qytetet ma turistik në botë. është kryqytet kulturor, bashkë me Barcelona. Kryqytet kulturor, adhe mas hara, aja ka, ju përmendet Gaudin, adhe ashtu është, një nga krevepat që është në Barcelona. Po ta krasësh me Madridin, qartë, është shumë lërgë Barcelona, sepse në Madrid ndodhen gjitha muzet, rezidencët, adhe muzet, e famshëm, si që është muzeu i famshëm Prado. Një nga matë mëjtë në botë edhe me koleksionin matë pasur qartë. Të mjeshtave të mëjtë. Mjaftën vetëm të përmendin Velasquezin dhe Gojen, Zurbaranin apo Morillon, apo vendinja e Salvador surrealistit mallë, Salvador Dalis edhe vendinja e Picassos. Normal pa tjetë. Spanja kanë zirë artist të nivellit botëror që kanë përkasisht, këto artist që përmana kanë edhe muzet e ty në personale. Ka që shumë turizm ka në Spajnë, veçanërisht në Madrid. Madrid është një qytet 3.5 milion banorë, qyteti maj malë. Pase vjen Barcelona, mane vjen Saragoza. Por rrëdhe përqarkë Madridit janë në disa qytetet tjerë historik me vlerë si Toledo. Vandi ku ka pikturi malë El Greco, Domenico Teotocopolis, që është mbi qytë El Greco. Në Toledo... El Greco për Grek, e? Pa, për Grek, pa. Exact. Ashtë një muze i veçantë, kish,
që është një nga kryeveprat e pikturës botërore, varrimi i kontit orgazm. Ne patëm fatin me shku me e pa atje me Xhenetën. Dhe përveç saj ka dhe muzeun e tij personal, El Greco, një muze shumë i bukur. Tek muzeu i kishës ku El Greco ka varrimin e kontit orgazm, njerëzit ishin rrallë veç për me shku me pa këtë kryevepër. Pra ishte me biletë. Nëse muzeu El Greco ishte pa bilet, ishte falas. Kjo tablo tërheq shumë njerëz, vizitor, jo vetëm për famën që ka si pikturë, por edhe për pozicionin ku është. Sepse kjo është kjo kriju në atë qytet, është bërë kjo tablo, kur El Greco ishte në kulmin e krijimtarisë së tij, dhe Konti Orgaz ka qenë një bamirës i madh i qytetit në atë kohë. Ka ndihmuar shumë njerëzit e thjeshtë, ka investu për qytetin, edhe Toledoja ka ndërkishët më të bukur që mund të ketë, jo vetëm në Spanjë, pa edhe në botë. Janë të stilit gotik, edhe ai Orgazi vdes në moshë e re. Edhe si duket, me propozimin e kishës, u porositë kjo tablo, të cilin El Greco me vetmohimin më të madh artistik, krijoi një tablo gjeniale, që u quajtë varrimi i kontit Orgaz. Dhe kjo tablo mund ta shohim edhe pak në videon e tërhek për forcën e madhe artistike dhe njerëzore që ka kriju El Grecoja në thellësinë e dëshpërimit njerëzor pranë këtij figurës kaq njerëzore. Pa, ishte figurë popullore, popullore, shumë popullore asaj kohë. Edhe po ta shohësh tablon i përgjigjet shumë bukur situatës kohës ku ai ka jetuar dhe ka punuar El Grecoja. Po ku ka gjë më të bukur të shohësh këto kryevepra arti? Qartë, qartë, qartë. Unë nga Toledo ja u holla sepse është një nga kryevepët, po të shkosh në muzeun Prado, aty janë disa kryevepra arti. Ka miliona, miliona vizitorë, miliona, miliona vizitorë. Rrinë në rrallë, aty rralla është e madhe shumë, mund ta shohim edhe në foto, se sa rrinë njerëzit për të shku, për të vizitu muzeun Prado. Në Prado dollën disa kryevepra të Franciscus Goes, familja mbetërore që është shumë e ndjeshme. E asaj kohë se Francisco Goes ka qenë pikëtor personal i familjes. Po borit mbetëror, eksakt. Edhe ka kriju familja mbetërore një tablo që tregon më së miri kuan atë kohë. Domethënë mbetërit, mbetëresha, këtë familje e tij. Po shohësh tablo të tjera të Velázquezit, që ka zonjushet e ndëruara, është tablo shumë e bukur, është një kryevepër arti që ma një nga kryevepër dhe radhitet me Gjokondën si, si kryevepër arti, Enset e Velázquezit, edhe tablot e tjera të famshme të Rembrandtit, piktorit malë Zurbaran, spanjol, por edhe tablot e famshme surrealistit parë, do t'a qëvi unë, Hieronymus Bosch, Kopshti i artë. Është një tablo maramense, triptik, që ruhet me 3-4 roje. Aty ishte pa mund në të fotografoje, sepse të kapnin dhe të izolonin. Ka që ruhej, po ka që shumë vizitorë kishte, po një tablo kryevepër artit. Dhe këto ne na joshin shumë, ne si piktorë, po nuk diskutohet edhe njerëz që e njohin artin. Me shumë me këshu pasion. Qërë do të thotë me dy artistë shqiptarë në një artë malë evropian, që sigurisht është artë i malë evropian. Sigurisht që ne jemi në kohën e sotme, kemi qenë edhe para disa vitesh, edhe në realizm socialist, por edhe para realizm socialist, pjesë artit evropian, sepse geografikisht në Evropë jemi. Pjesë artit evropian, por, pa tjetër, por të shkosh në majat e dhe të vizitosh, për shemë, ku t'ju në të themë, galeri fantastike edhe muze fantastik. Kemi fjallën edhe për muze edhe për galeri. Kemi pa dhe galeri të arteve moderne. Qartë, normalisht. Modernet më të fundit. Pa tjetër. Edhe flasim. Por për dy artist, Shkodran, artist të mëdhejt Shqipëris, normalisht një një orë në botën e artit shqiptar. Një përbalje e tilë, që thot për shemë Agim Kadillari para një, ku di unë, para një kuadrit të Gojes, përse, ose Velázquez, ose, nuk e di, po tjetë në Gjermani, Mecit, ose, përse po tjetë në vende që janë për Picasso, ose, qërë thotë Agim Kadillari, qëfar mund të thotë në ato momente, qërë mendonë, përveç asaj që e kuptojmë gjithë, o, janë për para Velázquezit. Pa, shumë e dhejtë. Unë
Kjo pyetje është shumë specifike, në fakt, edhe vetëm kaq do të them që në fillim, mos harro, nuk është kuriozitet kjo. Ditën e parë që ishim në muzeun Prado, kemi pa orën kur kemi dalë, 7 orë kemi ndajt. Normalisht. 7 orë. Dhe por, nuk kupton si... Ashtë kjo që do thotë që bëne pak ma para pytin, që para Velaskesit apo para Gojes, apo ose para shumë kretë vepave të tjera të artit botëror, të artit botërore, ne gozhdohemi për momentin. Por edhe kuptojmë një gjë. Me gjithë se jemi Europian, si thotë ju, jemi shumë larkë. Jo se duhet krasohemi me ta. Po duhet krasohemi me vetën tonë, kemi shumë për të bëhë. Ne po bëjmë, pa akoma se kuptojmë se si ku jemi. Ne duhet jemi vetvetja. A disa, këtu e kupton njëri u vetën, pranë kreveve të artit, duhet a kuptojmë shumë vetën. Ne kemi dretë eksperimentojmë, po eksperimenti jonë duhet qënë dikun, jo të imitojmë. Jo të, sa shumë e letë të bishë në pozicionin e Kandinskit, po kap një piktor modern, apo të Salvador Dalisit, apo të Picassos, apo të Velaskesit, apo të Rembrandtit e tjera tjera. Kjo puna jonë don vite, don punë, don sistemim në tru, sistemim artistik, në më thanë të dish të meditosh, ku ta gjesh vetin, edhe kjo vjen me punë. Normalisht. Me punë edhe me kulturë, sepse mund punosh jetën dhe nuk bën gjë, por këta duhen kryzu pashtë, duhen lidhë bukur, edhe kultura edhe puna. Pra, pyetja që bani ju, distancës që ne, hapsira që ne kemi me këto, artin e Europian, që quhet për mua arti botëror, normal. Bën të meditosh mirë, të reflektosh mirë, jo të imitosh ato, po të punosh, të kërkosh, të diskutosh, të balafaqosh, edhe biseda jo të bile, të është në kontakt që jemi bashkë, të bën të reflektosh në kuptimin e bukur të fjalës, sepse ti bën një pyetje që unë duhet të gjej përgjigjen me shumë kujdes, dhe kjo përgjigje vjet të vlera vepres që unë normalisht, po tjetër. Të prezentoj ty. Eksakt, normalisht. Edhe ti je një nga ata që për mu, si gazetar, noshta një qik ma tepër, si ardash si mal, se i ndjek artet vazhdimisht, edhe me vjen mirë që kontaktan ose bisedon në këtë nivel, që dikush mund thonjë që apo flasin këta këshu, ku kanë shku ka që lërgë. Po e vërteta është për hitë vërtetës, duhet të flasin vërtetën. Nuk kemi shku lërgë, për kundës jemi shumë afer, por na konsiderojnë lërgë. Është një pjesë, që konsiderojnë se një pjesë janë shumë qartë. Pa, janë edhe qartë, pa tjetër, pa tjetër. Është një bisedë substanciale e cila duhet pa tjetër bëmë të gjithë artistat, po dhe njerëzit që dëshirojnë të kenë një artë, dëshirojnë të jenë artistë. Nuk është edhe e lehtë i përgjigjesh një pyetje të tillë, sepse njeriu duhet të jetë në pozicion të drejtë me, jo vetëm me bashkëbisedusin, po edhe me veprën që unë ekspozoj, a kupton? Ne kemi këtë emocion bisi, edhe ndihemi sa herë kur marrim pjesë në për ekspozita, e shohim si reflektojnë njerëzit, si japin mendime, si vlerësojnë ata. Hotel Golden Palace ka hapur dyert që nga muaj qershor, i pozicionuar në qendër të qytetit të Shkodrës, me arkitekturën më të veçantë e magjepse. I projektuar dhe zbatuar me 5 yje, është padyshim hoteli më i arritur në të gjitha drejtimet. Me kapacitet për 66 dhomash luksoze, suita të pajisura me jacuzzi, dhoma me vaska e tjerë, me dy sala konferencash, me pishina, sauna, palestër dhe parkimet të dedikuara. Kuzhina perfekte me bazë gatimet shqiptare dhe italiane, me një bar dhe pasticëri me shije unike, e shumë shërbimet të tjera, e bëjnë këtë hotel unik në cilësi dhe standard. Një staf e një shërbim sa profesional po aq miqësor, që në qendër të vëmendjes ka klientin, është një vlerë shtuar. Hotel Golden Palace, ju mirëpret. Kemi edhe publikun, Gimi, ajo që desha të
them të shi... Ashtë i pak publiku? Exakt, normalisht. Ashtë i pak të edhe ne, edhe kam poshtypje edhe kur lezojnë libra. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe kur një gjithë në muzikë. Edhe, shiko, ka kemi ne publik të shumë të kemi, për fatë keq, kemi atë që mitomanin, është mitomani e marrës me politikë, pa aty kemi publikun e madhë. Për pra e është mitomani, nuk ka lidhë, është retrofolklurizën që në Evropë kanë lanë, e kanë pas 1900-ën, të që se kanë ma. Këtu kujtojnë se janë modern, sepse merën gjithë me politikë, në fakt. Me politikë du të merën politikanët, njerëzit kanë vetëm i detyrim, që këtë votojnë, ka që, asë gjëma tepër. Nëse një ditë, në një fenomen, edhe unë nuk pikturoj, po merën me ngjyra. Edhe i paraqes një pikturë të një, ja kam bërë pyetje dikujt tjetër, një pikturë të një artisti, artist, jo piktor, artist. Edhe një ngjyrim timin. I bukur, po ngjyrim. Jo, e keni. Unë, e imja. Edhe i them, "Ha. Kjo dhe kjo, këdo, këdo të marrësh, këto të me ngjyra." Po pse këtë me ngjyra, e jo këtë? Ama ballë se na mrzitën, thotë ka fotografi ballë për këtë punë. Kjo është sa e bukur me ngjyra, më rrin shumë mirë thotë në arti moderne. Gimi, të shi, është si ta kuptosh edhe subjektivizmi, unë nuk do heq dorë asnjëherë së kuptuari subjektivizmin. Pa, duhet që vazhdimisht ta kuptosh, ta kuptosh, ta kuptosh, e subjektive, arti e subjektiv. Subjektiv. Si muzika, subjektive. Sporti ndryshon pak, sepse dele i pari edhe ti ke kry punë, në më thënë, një i dyti. Por arti kështu është. Si përballeni me këtë gimi, një artist, një piktori vërtet me kërkesat e kohës superficiale, po themi, sipërfaqësore, unë nxjerr batut me fjalë tuaja kot. Sipërfaqësore me subjektivizmin e kërkesës, po themi, gjysmë banale. Mund të jetë ngjyrë e bukur, por është banale për ta vendosur. Si përballoheni me këtë artë? Arti juaj është, do ta bisedojmë edhe më vonë. Arti juaj është profesioni juaj, ju jetoni me atë profesion. Mirë, po ai shet një tablo e cila është vetëm ngjyra, dhe ti ke bërë punën fantastike. Po shoh një veprim të Xhanetës me pemë aty dhe një veprim tënde shumë të bukur me një peizazh fantastik aty. Çfarë është më çfarë është edhe kur i thu për çmimin, nuk të nuk jam merr mendja me paguas as çmimin e bojnave që ke përdorur ti. Si përballeni me këtë ide? Këtu interesant, këtu krijohet një distancë pak midis atij që shikon ose që qartë normalisht. Që është i interesuar. Normal patjetër. Ai nuk ka asnjë gjë, ai ka drejt. Kush do? Jo, më ai se cili ka drejt, jamë nuk e diskutoj fare atë. Po krijohet një distancë. Un do të them unë tentoj të çfarë ndjen Agim Kadillari para këtij veprimi. Po kur vjen fjala për një çmim, një vepër që e meriton, që ne bindemi, edhe jemi edhe tolerant, jo se si jemi tolerant, normalisht patjetër. Te vjen pak keq, si ka mundësi ai tjetri mos me hyj thell, me kuptu një vepër arti, po kapet nga ana jashtme, nga ana. Nuk e kam fjalën vetëm për brendin, se dakord, Agim Kadillari ka brendin e vet, ka emrin e vet të madh, edhe dakord, po marr një vepër të Agim Kadillarit, ose nuk do më përmend emra të tjerë që janë të mëdhej, ka dhe më të vegjël, ka dhe më të vegjël fare që janë rrugë për të bërë si Agim Kadillari. As kërkush nuk i na lën, mund të bëhen. E kam fjalën për ngjyra, thjesht për superficialitet, mbushje e murës. Edhe ai paguan mbushjen e murëve dhe nuk paguan artistin. Të kuptoj shumë mirë. Të kuptoj shumë mirë me pyetjen që e bën, sepse ai që mbush murët që nuk paguan artistin, që the, ai e shef kështu si metë katror, jo si art. I duket bukur, jo mora, duket edhe art, ti kaq... të sa bukur është, ja, ja, bukur. Mirë, mirë. Kaq duhun, kaq metë katror dhe i duket atij tani që këtu ai mendon që kjo vepër, domethënë, nuk e kam fjalën që ka art, mund mos ketë art fare, se kur bëjnë art modern për përballim është. Aty do me dal. Un kam vurë njerëz koleksionist, kemi jemi ndesh, jo vetëm në Shkodër, por edhe në Tiranë, që kanë kërkesa, kështu edhe bile një ditë erdhi një koleksioniste tiranëse, shumë e avancuar na u duk ne në kërkesë, sepse parashtoj, unë du piktura e bani, unë nuk nisem nga media, e tha. Se ka emër në media, apo ka vlerësu filan politikan, apo filan... Unë nisem nga aja që më pëqen mu. Qartë, normalisht. E bani, unë jam e ndoshta klientë e rallë që i kërkoj një pikturë të tillë, du atë që më pëqen mu. Pra ne ju vlerësoj juve, e bani, i tha Xhanetës, që do të marrë këte pikturë, se s'kam pas një herë, i tha, ja tha troq, me noj politikan në foto, apo kështu, apo ashtu. Unë du veprën që më pëqen. Qartë, normalisht. Në fakt i ardhi, në ardhi mirë, sepse ajo nisë thjesht nga një dëshirë e saj
jo e qastit, po që e kishte meditur, se kishte pa në Facebook apo në Instagram, se ne shpesh e ekspozojmë edhe aty. Mm. Edhe shpesh e marim edhe vlerësime apo edhe mendime lidhje me punën tonë. Edhe ishte kurioze me ardhë vetë me pa në studio se qa, do me thonë, qa më zilte. Qarë normalisht. Edhe ja i tha këta fjallë që po diskutojmë bashkë, i tha që unë do të marrë atë që më pëlqen që nuk i influencojmë nga tjerë. Mm. Nuk du pejsaç panoramik tha, shi sa bukur, ishte fjallë e gjithën. Mm. Nuk du pejsaç që të ketë përmajtje të madhe, po të ketë një domethënie artistike. Mm-hmm. Edhe ne i thamë, si e mendon ti përmajtjen domethënie artistike, ja bëmë edhe ne pyetjen. Jo, unë du thjesht një kombinim, një pikturim lyre, pikturim. Mm-hmm. Kjo fjallë e rallë që mund të ndrygjosh të një ardashe, sepse pjesa më madhe është ajo që the pak më përpara, u sa lyre të bukra efekte. E nëse efekte, e kërë bërë. Po, kërë është kërkosh një pikturë që ka artë, është pak specifike për njerëz që marrin vesh nga arti. Ka logjikën e artit, sigurisht, nuk i mungon logjika e artit. Mund të jetë art modern, por logjika e artit ka brenda. Kur është pa logjik fare, domethënë, pastaj thon gini. Kjo është shumë e qartë. E qartë, kjo që thoni ju, dhe unë edhe përgjigja është pak akordan. Sigurisht është superflu. Duhet patjetër. Se s'mund të jesh, duhet të jesh brenda artisti. E kam qartë. Edhe ky është edhe publiku, si tjetë publiku, do tjetë edhe kërkesa nga herë, thoshin disa miqtë mi, Gustoja është e tjilë, trektar. Dhe të nuk kam se të marrë Guston time, se aji nuk ma blenë. Po, ka dalë, se do tjetosh me artin. Njerëzit, qiko, kur unë them për shembull që kam një kadillari në koleksionin tim. Kja është e keqe. Normalisht është e keqe dëmtuese. Unë do t'i përshtatem atij që do më mbledh. Unë kam pas një problem të madh me televizionet. Problem të madh në televizion kur kam drejtuar televizionet. Edhe mund ta them copë sepse unë jam i gazetar për shumë vite, siç jeni ju piktor për shumë vite, e më lejohet të thotë. Po, kam ndjek. Kisha një problem atëherë me përdorimin e muzikës në një para shumë vitesh në një televizion. Edhe më thot një kolegi jemi që i respektoj shumë, thot, bes nuk ta dëgjon këtë muzikë, thot, kërkush, thot, këta kërkojnë muzikë tjetër. I them, shikote, unë kam i parim, atë muzikën atyre le ta dëgjojnë te një televizion tjetër që i përshtatet. Unë do t'i imponohem me muzikën time, këtë lloj muzike du unë, dhe këtë lloj muzike është e mirë. Sigurisht janë të dy të këqija, sepse edhe ata kërkojnë atë muzikë, po duke kërkuar atë muzikë, muzika ka shku drejt degradimit veç. Pa vesh edhe me këtë muzikë. Ndërsa pjesa e kultivume imja, normalisht po. Edhe imponimi, thuhet ti duke mu imponu, po sigurisht imponimi është e dy kashëm. Imponimi i vulgut, është edhe imponimi i njerëzve të kulturës të kultivume. Sigurisht, një kulturë ose muzikore të kultivume, ashtu është edhe sigurisht që është edhe në artë, është edhe në pikturë, është në skulpturë, është në gjitha artët e botës. Gimi, si ja bën me kohën e sot me artin përgjithësi? Me pikturën, çfarë po ndodh? Ka degrad edhe, apo ka edhe mrekullina? Se për shembull shoh superrealizmin, ku po ti kishte gjallë, bie fjala, ai Velázquez që thu ti, ose ti ishte gjallë, Michelangelo, se t'ishtë gjallë Picasso, të thohë Kandinsky, qarën ta mërë, qarën pojnë ta këshu, sepse sigurisht ka evolu koha, kanë evolu materialet, ka evolu gjithësha, po ti si gjim si silesh me momentin, si përshtates? Shka, unë i referohen shpeshe një fjallet malet i një artistit qekullit kalon, Mazarell. Ai ka thënë një fjalë shumë të bukur, që mendoj që është fjali që i përgjigjet gjithë kohërave. Arti, do të thonë, artisti mund të bëjë një art të madh, vetëm duke u mbështetur te bukuria e mjeteve shprehëse. Do të thonë, se si e bën ti apo on, nuk ka rëndësi, puna është që ti të bësh diçka të re, të bukur. Sot, po ta shohësh me këtë sy që po jetojmë ne, po thuaj se gjitha janë bë. Që nga arti realist, hiperrealist, arti pop art, arti modern. Sigurisht e Michael Light, por ama është i tillë. E tjera të tjera nuk po numërojmë gjitha, por një gjë nuk po bëhet ala siç duhet bë, artisti mëna vetes vet. Kjo do punë shumë i dashur. Të bësh mëna natyrës tënde duhet një proces i gjatë kremtarie. Kjo nuk vjen me pasione, me deklarata. Kjo vjen vetëm nga puna e përshdo vitshme,
Edhe nga një herë ka raste për shumë, unë mund të marrë një rast një autorit mallë italian, neoklasik, që sot mbahet i mallë, pa ai në kohën e tij tha kështu. Neoklasik, Antonio Canova, ka tre muze në Itali. E nese, neoklasicizmi në Itali është fantastik. Po shifë sa interesante. Nuk është vetëm në artë, në pikturë, është edhe në kinematografi, në letërsi, kudo, patjetër. Është me famë, aq më tepër. Patjetër, ai pa deklaru në fund jetës së tij gjithë ato vepra neoklasike me krimtari të madh shumë pune, i pa të në thanë edhe tjerë, ti s'ke bëgja, vështë ke imitu Michelangelo-n, apo edhe artin... Antik, dikur të vjetër. Dikur, antik të vjetër, mire ke. A dhe a i u të rëndit shumë. Ashtu në atë moshë thyme, i vazhdo të ponote për natyren. Se do të me e siel edhe i herë, një mërgullit i asakonsme. Një, po, ashtë interesant, të ashti, a i tha, pa të thanë, unë po e mbyll jetën time dhe kemi tani time me një dështim të madh artistik, po e çuditshme. Por sot, nuk është dështim më. Artistat e më original neoklasik, se nuk është vetëm skulptur, po është edhe në pikturë, neoklasicizmi, me Engrin apo Louis Davidin, etj. Nuk ka për një periudhë kohë, po ka edhe periudhë të tjera, për shembull, realizmi kritik apo hiperrealizmi që është nuk është kurgjë tjetër, vetëm neoklasicizëm është, por i kthym në një metodologji tjetër, në një emrim tjetër. Nuk ka ekzistuar ai Penelli asaj kohe, sot ekziston ose ajo boi. Ne jetojmë në kohë. Jetojmë në kohë. Se si e bëjon, se si e transformoi on. Po hiperrealizmi është në kohën e smartphone-ve, nuk mund të jetë, smartphone-et nuk ishin atë kohë, se ekzistoshin, kështu që në këtë rast kemi ndërhyrjen e arteve të tjera. Gimi. Të mungon mësimdhënia? Të themi të gati si nuk është fatalitet, domethënë njeriu del në pension, nuk është se nuk del në pension, del dikur në pension. Po ka njerëz që dalin në pension për fare, ka njerëz që nuk dalin në pension, s'du të dalin në pension. Ju është mushme edhe që mos dalin në pension. Është vërtet. Tashi unë mendoj që ti je në kulmin e kreativitetit edhe në kulmin e një pjekurie jashtëzakonshme edhe një person fizikisht mirë i fortë që mundesh të japësh kurmin tanë në artë. Pse nuk i jep edhe si pedagog, edhe si mësimdhënie? Për çfarë arsye? Shiko, kjo është interesant, se edhe në politikë, për shumë, bjen fjalla që ke njerëz 70 sa vjeqa bile. Po ma 77 vjeqa të 70 banjamin, e kuptan? Shtetet e zhvillume, edhe shkencartë moshën vethyme, ashtu mund tjetë dhe një artist, për shumë, nuk... Shiko, kjo mësimdhënie është gjitha bukur shumë. Normal, pa tjetë. Ne edhe tash që po diskutojmë bashkë, si ti si unë një farë mësimdhënie po e bëjmë. Në një farë mënyrë mësuesi jemi, të dy në profesion. Por puna është këtu. Puna, ne kemi këto mentalitete, kaq kemi ne kapacitete dhe kaq diktojmë, a kupton? Arrim e diktojmë që... E kam fjalën një kadillari, si mundet që të largohet nga një farë mënyrë, unë s'po them se nuk do t'i lirosh vendin të rive dhe këtë nuk e diskutoj. Jo, nuk është fare, a kupton? Unë kam fjalën për kontributin e një personi në kulmin e zhvillimit të tij. Nuk veprohet kështu në botë, për shembull në Gjermani nuk veprohet, kështu nuk e di një profesor. Nuk kam ndonjë keqardhje aty pse, nuk ka fjalë se duhet të kundërvoj ty, sepse unë merrem me krimtari tani dhe jam shumë i lirë. Qartë. Por edhe një mësimdhënie e një njeriu me përvojë, nga që e ke pas mësimdhënien. Është e bukur, është e bukur. Disa orë supozojmë një kontakt bota e perëndimore e shef në shumë. Merë shfrytëzon patjetër. Shfrytëzon shumë këtë. Sepse kjo është përvojë, kjo është gjë. Thjesht ju të dy keni qenë pedagog, dhe me thanë, dakord, profesioni ju është piktore dhe ju atë keni profesion, sigurisht. Por dhe profesioni ju është edhe mësimdhënia, edhe pedagogia. A është e vërtet, im shoqe për shumë për, jo për inërsi, po vazhdanë, ka kërkesa private që e kërkojnë gjëndetën, për shumë mësimdhënie personale private, kështu që aja e bën me qefë, sepse është që nuk e dëmton shumë këtë punë. Mu, për shumë, ndoshta do të më hante pak kohë, jo se do ishte, nuk do ishte gjë pozitive do ishte, por ne tani, dikush i jep përparësi shumë punës krijuese, dikush i jep përparësi edhe punës krijuese edhe punës pedagogike. Si që thoni ju, për shumë, mund tjetë një sasi orësh, mësimdhënie, mu në fakt me propozun, por nuk e shoh të arsyeshme, sepse nuk ka vlerësim të duhun në këtë aspekt nga ana e shtetit, sepse shteti menon që ky që del në pension e ka kry detyrën e tij dhe kaq e ka mbyllur. Normalisht. Por kjo e ka kuptim shumë kjo që thoni ju. Ne ndim në historinë e artit, për shembull Tiziani është një nga artistët më të mëdhenj venecian, edhe botëror,
që ka punu dhe 90 sa vjeç, edhe Picasso, 90 sa vjeç kanë kriju, kanë lënë kreve për artit. Pra nuk ka gjatë preme këtë aspekt. Normalisht pa tjetër. Bile një njëri me përvoj, një artist me përvoj, apo një shkencëtar me përvoj në këtë mosh, jep më shumë se sa mund të ketë dhama për para. Pa tjetër. Ate që jep me pikatore noshta, aja mund tjetë e artë krejtë. Nuk është, të bëndan, këtu kuptohet si kur je duke i marrë një rogë, një pak shtetit. Nuk je duke i marrë një pak shtetit. Nuk shifet në këtë lloj drejtimi, shifet çfarë je duke i dhënë shoqërisë. Të bëndan, ideja ime është kjo. Nuk shifet probleme, për shembull në Francë, në Gjermani, në Itali, nuk e provojnë kështu, sepse një njeriu i cili ka mundësi që t'japi, ja marrin atë ç'a duhet për t'ia dhënë shoqërisë. Jo me kuptimin që po na heqin rrogën e shtetit, po na heq ky rrogën ne. Kjo nuk ekziston në mendimin e një shoqërive të evoluume. Ai thjesht duam kontributin. Ti ke ec, ti po jep mendime të thella që ndoshta dikush edhe një herë pa ta them në kuptimin e bukur të fjalës, nuk i pranon kaq larg. Janë shumë pozitive. Pa tha ç'ne ky ka të rinj që po presin. Sigurisht. Ne po i shohim edhe të rinj që po ashtu. Sigurisht, po kushin alojën atë. Nuk kanë brumë shumë, jo. Po mendimi lart e do të shkon, nuk janë shpik. Ka për aty një që rrin tan ditën e për kafe. Kulla e Pabelit, gimi nuk ka shpik kot, janë shpik shkallët që të njitesh edhe ke mendimi lart. Ideja është që askërkush nuk duhet të ndaloj pjesën e rinis në punësim edhe në dhënien e mundësive. Askërkush nuk ka drejt kërkush ta bëj këtë punë. Ashtu si kundër nuk ka drejt kërkush të ndaloj dhënien e kontributit në çdo lloj moshe, derisa nuk të kalon mendja, kur të mendja të lën. Atë e kuptojnë gjithë mëse, ka një raport shumë e vërtetë këtë punë. Por nëse na bake për kryeministër 80 vjeç, na bake si parlamentar 80 vjeç, e nuk bake si pedagog e artist, është nonsens, jo praktik. Ky është nonsens logjik. Ska logjik fare, nuk ekziston logjika. Në këtë rast themun, jo çështja rrogës, nuk diskutohet çështja rrogës. Rrogët, shikoj, ato parat që janë për rrogët e për karburantët, për kështu punës e tenderat kanë shku, as nuk na interesojnë fare, por shkojnë që shkojnë. Kurse kontributi shoqëror është gjëja e rëndësishme. Gimi. Kontributi, më fal, shoqëror, intelektual që duhet vlerësuar. Duhet vlerësuar, po pikërisht edhe se... do t'i japësh vlera shoqërisë. Sigurisht do edukosh shoqërinë. Shumë minuse në fakt këta, exact, këtë drejt, që shumë me vend kjo që thoni. Shumë e drejtë, Vesi. Gimi, pyetja e fundit ka të bëjnë me raportin tanë me Shkodrën, me qytetin, me shoqërinë shkodrane. Dhe sigurisht që ju në origjinë, mase nuk jeni shkodranë, por në... Në fakt, mund ndërhy pak. Por jeni një nga shkodranët më të mirë përsa i përket vlerës si qytetit, të transmetuar, të marrë njëkohësisht nga njëri tjetri, qyteti ty e ti qytetit. Faleminderit shumë. Kjo është një nga mrekullitë që ndodh njerëzve që me të vërtet mund të kenë një prejardhje diku shumë të ndërruar nga një krajin tjetër e Shqipërisë, por që janë pjesë e këtij qyteti dhe që i kanë dhënë qytetit në mënyrë të jashtëzakonshme. Se kjo është, kanë marrë nga Shkodra dhe i kanë dhënë Shkodrës. Faleminderit shumë. Si e shef, ti je një nga ata shkodranët që i donë shkodranët e vërtet, që i donë njerëzit e përkushtum, ndaj kulturës, ndaj artit, e të tjera. Normalisht, pa tjetër. Edhe unë të falenderoj. Unë mund të kap diçka, ndoshta është pak qesharake. Para shumë vitesh, unë jam shumë minjos, jam minjos, pa shife sa kuptim ka kjo. Baba im thëtë mu, para në mas viteve 90, Agim, ti të kam djalin matë malë, du më t'ikim për këtej. Pse më ikma? Nuk më duhen, jabani, nuk në dojnë. Po çka ke ti me ata njerëz që nuk dojnë të themon? Ti ke punë me ata që dojnë. Që dojnë. Normal. Se ishe shkodron më tej. Ju bëj kefi kaq shumë, ju bëj kefi sa më përçafoj. Normal, normal. I thashun, ty du me të bën një monument, i thashun. Që na ke na ke këtu. Po normal, pa tjetër, pa. Që ta ka marrë mendje të vizë Shkodër, dalli në Shkodër e dalli duke qenë Shkodër. Unë i kam siklet, edhe i kam pak neveri për njerëz që janë anadollak. Normal. Jo vetëm anadolak, po anakronik, periferik. Provincial të një periferie shumë të largët. Po shkodranëve qytetarë edhe njerëzve të avancum mendim, ju ka i ky mendim, edhe vlerësojnë. Po tjetër, pa diskutim. Ja, pa ka shumë si puna ime. Shumë shkodranë mirë njohës. Si puna ime dhe shumë ma tepër se puna ime. Kese ma të madhe të tyne në kanë vlerësu dhe pozicionin që kam kënë unë, normal. Jo vetëm kanë vlerësu, po edhe titullin që e mora si titull, profesor, në
filloj që nga Shkodra dhe shkoj deri në Tiranë kjo punë që unë u aprovova atje si nëse si vlerësim. Edhe tjera gjëna. Por kjo që shtroni ju mu me ka ba shumë anë, më ka dhanë shumë risit mira, sepse jam i motivum dhe jetoj prap në Shkodër. Normal pa tjetër. Unë kam një gjatë që lëvizi, shkoj kuda. Po ama në Shkodër këthej se me do mos do. Ashtë e bukur. Normali. Ashtë e bukur. Apo jo ki? Pa tjetër, se vendinja jeme. Normal. E jemi edhe vëllezërit mi. Gjithë kadilarve, tre kadilarve. Pa. Dhe në këtë aspekt, unë pejsajet, natyrën shkodrane, sigurisht ke parsore. E kam parsore. Normal, pa tjetër. Pejsajet më të bukra i kam nga Kalaja Shkodrës dhe Buna dhe Liqeni. Pejsajet më të bukra i kam nga periferit të Shkodrës. Alpet, malet, pa tjetër. Alpet e vazhdoj gjithmon. Pa tjetër, pa tjetër. Për shdo verë shkajnë duga gjithë. Se është e tijel Shkodra, pa tjetër, pa tjetër. Do me thanë, motivi i pejsajet i jetës ti me i kemë të arisa dhe ku. Po të mësysh është tani, ku është bë kjo, i kje tana nga Shkodra. Exakt, exakt. Jo se më hojë dhe rrethet e tjera. Normalisht që nuk i më hojë. Ashtë kjo që më thati ju pak ma përpara kjo vlerësim fisnik, që mu me inkurajan dhe me bënd ta du Shkodën gjithmonë dhe në ma shumë. Sepse këtu është ajri që jam rritë, jam eduku, jam frymzu, potenciali artistik që më kanë nimu vetë njerëzit më kanë thanë ti ke talent odial, qysh i vogël më kanë thanë, qysh i vogël. Nuk përpërmend e jema, më kanë thanë mësus të thjesht, vazhdoj e pikturën. Allo unë e kam vazhdu me shumë pasion. Allo njerëz që nuk na janë da, dhe në fund, a vazhdove shkollën, na kanë nejtë afer, pra nuk janë pak këta. Normalisht, këta unë i majnë, si me thanë, plam dorës, kur i kujtoj. Sepse për mu janë shumë do me thanë se. A dhe kjo që më shtonë ti, më kaqë me fines, ishte rast i bukur me thanë këtë qandjej, a dhe të falenderoj shumë, që je kaqë komunikus me mu, kaqë i qmengum, dhe kaqë njërzor, a dhe të vlesoj edhe si gazetar, sepse je shumë i drejt për drejt, nuk merë majtas apo djatas, i sakrifikan nga noshta dhe nga ana jote, por me gjitha të je prapa i që je a i gazetarë me emër, ashtu që shë mundona me kënda dhe ne piktorat, artistat, ne individualitetin tonë, të patunun, jo më marë me kra marje, jo pa je me këtë kra, apo me këtë kra, me shojmë kra o jonë i vetëm, qëllimi jonë i vetëm, qytetërimi dhe... Qytetërimi dhe arti që du nga qëfarë. Arti, exakt, normalisht. Shkoda ka këtët veçanë, edhe duhet arruin këtë veçanë. Gjithmonë gjim. Edhe mos të thojnë në falë që Medi Shkoda në djepë. Nuk jam dakart me atë fjallë. Ja ma e Shkoda të banë dhe da. Kuptanë ma shumë se kushtë da, se ku është pozicioni saj. Kara shpesherë në fatkesi, edhe në luftra, edhe në për Shkoda gjithmonë është. Ta, kara, është është. është ringrit. Ringrit, rritë edhe ka. Shumë edhe. Ringrit, sepse ka jo vetëm ata që linin, edhe ata që kanë origjinë, edhe ata që mund tjene. Ka Shkodran të ne që do që të shkoj puna, ku do që të shkoj puna. Aji që mendon që arti është i përbotëshem edhe unë jam dakor që arti është i përbotëshem, po kur ka një kadilari, ka dhe një artë Shkodran. Ka një super Shkodër brënda, kështu që në këtë përgjësi... Ale i sigur më stafoj unë, e ka vetë piktura. E ka vetë impronta, është piktura e tijë, e exakt, brënda për brënda. Nëse dikush më vlerëson këtu, dikush tjetër më ka vlerësu, dikun tjetër. Dikun tjetër, exakt. Aji që ka pejsajin tim në Amsterdam, jeti temperament. Normal, pa tjetër. Ka emin tim aty, është Kalaja Shkodrës aty. Exakt, normalisht. Ashtë e shkujtën aty. Pa tjetër. Apo Gjenecë që ka dikush pëmë simfonike që kemi një variant këtu. Exakt. Që ka bëj një koleksionist në Zvicër, a dikun tjetër, s'po ka në si. A ka impronten aty, e ka originën aty, exakt. Që që i e fut të mamë të thellë në tim. Gimja, i gjyshi mirë apo ja? Pa tjetër, jam me, është interesant, nge bë një pytje shumë që provokative, jam në momentet më të lumë të tjetër sime, jo vetëm të krejmë të rris, po edhe të gjysh lekut për e qërën, se jam gjysh i rrij për e qërën me kështu, nuk e di ka që shumë, edhe Gjeneta është e para që e ka pikru Nipqen, normal. Po jam edhe onë do të i vip mrapa tani,
Sepse po mendoj se si do ta bëj Nipçen, na knaqi kët, na shkëru kët. Patjetër, patjetër. Na me atë botën ju kam pa dhe juve bide. Normal. Ado ju keni kriju atë botën e juj, që ne... Të gjyshave. Ne thoshim që ka mundësi besin me banen, thoshim me gjenetën ka qumë bajnë, po ne po provokën anë edhe ne vetë. Exact. Ti ka vërtet kjo, patjetër, kjo puna patjetër. Gjyshit. Gimi, të falenderoj shumë për intervistën, të falenderoj për artin e bukur edhe të mrekullueshëm, të falenderoj edhe për dispozitën që keni gjithmonë të flasim bashkë. Të falenderoj për gjitha këto mrekullitë e kësaj së bashku me Xhanetën, mrekullitë e studios tuaj. Faleminderit, dashur, jemi mirëpritur sa herë që të kërkoni. Mu me vjen mirë nganjëherë që më merr në telefon bile ndoshta nganjëherë, edhe se kemi gjithë kohën. Po, shef që është një bashkëbisedim kështu normalisht. Që edhe mua më jep mundësi me patjetër. Me kontaktuar edhe me hap si parën e aftësive që kena ne. Në një me tjetin. Falenderoj. Miss Spektrum ishte takimi me artistin, me piktorin, mikun tim, Agim Katillari. Sigurisht që kjo ishte emisioni i fundit për këtë sezon. Por do takohemi pa tjetën sezonin e ri në shtator ose në fillim tetorit të po këti viti. Miru pafshin.